Përshëndetje, përshëndetje dashur miq, dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pagjurm. Jemi live këtu në Report TV, ku ditën e sotme unë do sjell në fokus historinë dhe ngjarjen e rëndë të ndodhur vetëm përpara disa kohëve në fshatin Barbullinj të Lushnjës, ku mbi 24 vjeçare me aftësi ndryshe është abuzuar seksualisht dhe kjo 24 vjeçare aktualisht është shtatzën në muajin e 4-të. Të premten e kaluar ftuar dy fëmijët e të akuzuarit Luan Topi, 63 vjeçari, i cili sot ndodhet pas sekurave, është akuzuar nga familja 24 vjeçares se ai ka abuzuar me dhunë ndaj kësaj vajze e cila është me aftësi ndryshe. Kanë qenë dy fëmijët e tij në studion e emisionit Pagjurm, të cilët kanë hedhur poshtë të gjitha akuzat. Dhe të premten e kaluar ne live në studio kemi dhënë dhe një video të 24 vjeçares e cila ka deklaruar se nuk është Luan Topi, 63 vjeçari, që kishte abuzuar seksualisht ndaj saj, por janë persona të tjerë dhe ka përmendur tre persona dhe një prej këtyre personave ishte edhe djali xhaxhait të saj, Marius Çela. Ndërkohë që ditën e sotme familja 24 vjeçares ka reaguar dhe ka kërkuar të jetë pjesë e studios së emisionit Pagjurm dhe padyshim që unë do t'ju jap kohën televizive dhe i kam sot në studio. Ka ardhur nëna 24 vjeçares, zonja Lavdije Çela, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Ndërkohë që ka ardhur Marius Çela, djali i xhaxhait, i cili u akuzua nga 24 vjeçaria se ju kishit abuzuar ndaj saj. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Ndërkohë që në krahsh dhe nëna juaj, zonja Tushe Çela, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Edhe emri juaj u përmend se keni qenë ju ajo që keni shkuar në polici dhe keni denoncuar për 63 vjeçarin. Për ta rikujtuar këtë ngjarje, un kam përgatitur një material të dashur miq, çfarë ndodhi në datën 12 korrik në studion e emisionit Pagjurm dhe më pas do dëgjojmë historinë në versionin e familjes së 24 vjeçares si e mësuan ata këtë ngjarje të rëndë, por ndjekim materialin. Një ngjarje e rëndë u shënua në një fshat të Lushnjës në maj të këtij viti. Një vajzë 24 vjeçare e shoqëruar nga familjarët e saj u paraqit në komisariat duke bërë denoncimin se ka qenë viktimë një marrëdhënie seksuale me dhunë dhe si pasoj kishte mbetur shtatzën. Denoncimi u bë në 10 maj, ndërsa 14 ditë më pas policia arrestoi Luan Topin, një 63 vjeçar bashkëfshatar, si autorin e dyshuar. Pas ditën e 12 korrikut, në studion e emisionit Pagjurm, në Report Televizion, ishin vajza dhe djali i 63 vjeçarit, të cilët thonë se baba i tyre është i pafajshëm dhe se po mbahet padrejtisht në burg, pasi janë të tjerë persona që e kanë kryer aktin seksual. Vajza me familjen e vet ka shkuar në njësinë administrative, fiesh e garn. Po. Aty ishte kuna tim administrator, më njofton Florian, kanë ardhur tre persona dhe akuzojnë baban tënd për një vepër penale. Marë makinën, shkoj në të komuna që thejmë administrata. Po. Shof tre personat në fjalë, vajzën, maman, dhe një grua tjetër, e që Tushe Çela. I pyës, qëfar ka ndodhur, këtu në thanë, baba jotë ka bërë një vepër penale për me vajzën, ka kryer diçka. Marë baban, nisëm për në komisariat. Ndërkohë, vajza, që pretendon që është ka bërë marrëdhënie me babain tim, nuk ka dashur të bëjë denoncim. Zonja, ta zonja, mund t'i themi, po Tushe Çela, e ka thirrur me zor. Hajde bëj denoncimin. Ndërkohë vajza me telefon në dorë largohet dhe thotë bëjeni vetë denoncimin për atë botin. Nuk përmend as emrin. Babai tha, "Më Tushe Çela, po ti çfarë ke më?" Vajza ja ku ishte, ta bëj jo denoncimin. Jo e diun këtë punë. Folëm me maman e vajzës. Me po, dhe më qapë në ndodhë, po ja, kjo Tushja e ditë, jenë, po si mund të ditë Tushja edhe nuk e dini ju, në nebi. Tani, ju, Tushja e komandon, aty kuptova që kjo Tushja ishte mësur nga dikush tjetër, ishte një sajes momentale. Florian Topi dhe Manuela Murati treguan se është bërë kallëzim i rrem për të fshehur personat e vërtet që kanë abuzuar me vajzën. Për këtë, bëjnë me faj dhe nusën e xhaxhait të 24 vjeçares, ata disponojnë dhe një video kur vajza tregon dhe emrat e personave që ka kryer marrëdhënie dhe flitet për një incest. E bija i 63 vjeçarit i kërkon policisë të verifikohen bisedat e vajzës në telefon dhe të bëhet ADN-ja. Unë kam kontaktuar drejt për drejt me vajzën dhe ma ka deklaruar që ka folur me personat me të cilën ajo ka kryer marrëdhënie dhe i ka thënë që shikoj se ti do bësh baba.
Janë dhe dy persona të tjerë, të cilat vajza i përmend me emër, me mbiemër dhe ka kontaktuar me ta. Dhe nuk e kuptoj si ka mundësi që telefoni i vajzës nuk është marr dhe të hetohet. Ma ka thënë hapta se e ka me video dhe vajza thotë: më mësoj nusja Xhaxhaj të përmend babain tënd. Ajo më ka treguar të dyshuarin që është një prej tyre është kushuriri i saj. Kushuriri i saj. Kushuriri i saj. Biri i Tushës. Që është djali i Tushës. Ndër të tjera, Florian Topi ka treguar se ngjarja ka qenë e qëllimshme për të njollosur familjen e tyre të dëmtuar, imazhin dhe biznesin që ata kanë, një pemtari të cilin e kanë ngritur me mund. Ka marrë një aktivitet në pemtari kur më xhelozojnë të gjithë zona. Unë sot nuk kam gjak, kam vetëm muin në trup. Ditën që foli motra për mamin që unë isha në takim me babain të parapagimi, kur më thotë motra që mami ish në gjenet keqe, me ndo vasër të iqë. Kënë ka marrë babaj, ma zë orës, që pëse se për në takim, që shtë i thoja, po me ndoja dhe zotë, në da mos njim, o së të më dhe mendjen, nëse babaj im ishë babaj vajzës, unë i pres da marrët, kam a i bindje, se e njofë, e kam shok, e kam vla baban. Ndërko, fëmijët e 63 vjeçarit kërkojnë drejtësi dhe vërtetat të zbardhet sa më shpejt dhe të vijet në vënd në deri tyre, nërsa vajza është 4 muaj që është atë zënë. Mirë dashurmi që dy fëmijët e Luan Topit, këti 63 vjeçarë, kur qenë në studion e emisionit pa gjurëm, i hodhën poshtë të gjitha akuzat e ngritura dhe pse babai i tyre sot ndodhet pas hekurave dhe gjithë kjo ngjarje është në hetim. Dua ta nis intervistën ditën e sotme me nënën e 24 vjeçares, me zonjën Lavdije. E dashur Lavdije, kjo ngjarje u bë mediatike në datën 24 maj, ku mediat raportuan për ngjarjen e rënd të ndodhur në fshatin tuaj, që mbi vajzën tuaj, 24 vjeçare, me aftësi ndryshe ishte abuzuar. Po. Ju vetë si e mësuat këtë ngjarje? Mund ma tregoni? Kam thënë unë. Unë dhe jam në punë atë në serat e mbarbullinjës, ku ishte gosha një mujshe, unë nuk e dijem ku. Vati gosha dy mujshe të të, dhe tërë më tha, mami tha, do dhe me qikë, tha, në, që e gansa, dhe marim një qopletën, e mora dhe që bërë në lushnje. Por, qëfar të tha vajza fillimisht? Më tha mua nuk më ka në ardhë cikli. E qartë. Pra, ju kishte dyshuar se mund kishte mbetur shtatë zë. Po. Por, në momenti që vajza të thot këtë gjë, që dyshoj mami, besoj ti e ke pyetur? Po, e pyeta. Sëpse ajo nuk ishte e martuar, ja, nuk ishte nuk një partner? Ja, nuk ishte martuar asë. Asë martuar asë për jun. Po, ti e ke pyetur? E pyeta. Dhe qëfar të tregoj vajza? Ajo më tha mua nuk më ka në ardhë në ato, sa të do vemi ti për vizitësa. Po mirë, ti e pyete, ka ndodhur diçka, dikush ka abuzuar, ke gjetur në një partner, ke shkuar me në një person, jo, a e pyete? Jo, e pyete më në teta, tha jo. Ku vajta unë që e mora të letrën, e që bërë në lushje, ku më tha, doktore, ke dy mujshë, sa, unë u që dita. Më vura në dorë kokë, dhe kam palështë të kopi të mija. Kur mësove që vajza ishte shtatë zënë dhe ishte në muajnë e dytë? Muajnë e dytë. Por... Thashon, ta bere shumë e sush, thashon. Duhet të vërtetën, thashon. Jo, sa më ka ka për Luan Topi, sa pa tjetë, sa më hojki zdo gjithë, mu të pjeshtët, ati linë dhe fugonin. Pra, në momenti që ti shkove në spital dhe u vërtetua nga mjekja, që vajzën ishte shtatë zënë dhe ishte në muajnë e dytë, ti fole me vajzën tënde dhe ajo të të bujnë gjarja. Po, qëfar të tha konkretisht? Ajo më tha mua që më kapi zotëria, tha. Luan Topis. Të deklaroj emrin e ti 62 vjeçari që kishte abuzuar me vajzën tuaj. Po. Ta dërgoj ngjarjen konkretisht ku kishte ndodhur dhe si kishte ndodhur, se besoj në nebi keni folur me njëra tjetrën. Nëse nuk do të flasësh dhe të tregosh gjëra që do t'i mbash për vete, mos i trego. Nëse do t'i tregosh, mund t'mi thuash. Një më tete dhe për do ftej gjitha këto sekrete që ka munë, unë dhe të ftej gjitha. Por, qëfar ju tha vajzat të ditë? Edhe më sa mua jo, unë në tjesht tenjë për tenjë, fesheganë, sa i dilë të tenjë për tenjë, fesheganë do në pazarë. Po, sepse dy fëmijët e ti kanë qënë në studion e emisionit pa i gjumë dhe kanë të reguar që kanë biznesin e tyre që meren me futa kërime. Kanë, unë nuk kam gjoma po, me ata. Po, nuk do mërë me këtë pjesë. Unë duha të ditë qëfar ju të regoj vajzja për abuzimi që i kishtë ndodhur asaj. Ju të regoj kohën ku kishtë ndodhur, vëndi ku kishtë ndodhur. Po, e dërkeve vati e qovi policin, sa ato e dërnë qova unë.
Në pelikia të zotrin. Pra që në momenti që vajza juve ju rëfeu në gjarjen, po, ti ju drejtove me njëherë policis. Po, po, në peliki. Dhe i qovi policin atje dhe ndërteve dhe veni ku e ka bere, ku se ka bere. Kjo shumë e rëndë. Por, atë ditë kur nga që në studion e emisionit pa gjurëm, e dashur zonja Lavdije, zonja Tushe dhe Marius, ne kemi shfaqur dhe një video të vajzës. Tani, në video vajza përmend emrat të tjerë. Unë emrat të tjerë dhe moj teta unë nuk e kam. Nuk e kam të telefonin tim numrat atyre. Unë kam lidhë me pjesën atyre. Unë prandaj të pyeta, që çfarë ju tregoi vajza atë ditë kur ti zbulove që ajo ishte shtatzën, sepse në një video që është shfaqur vajza përmend emra të tjerë që kanë abuzuar mbi të. Vajza të tjerë me teta ku ka vajtur në lushje unë që kam punë lushje, ata i ka marrë gotë me dhunë, me fizik. Si e kanë marrë me dhunë? E ka përmurë, me anë të telefonit vetë. Ju dyshoni se ajo video është bërë në kërcënim? Po. I kanë ushtruar presion vajzës tuaj që të flasi ashtu? Po. Sepse ajo aty të rëgon dhe ngjarje. Përveç se përmend emra, të rëgon dhe copë za ngjarje. Ngjarje që duke sikur ajo i ka përjetuar, i ka kaluar. Po, pa ajo. Pa e ditur se si ka ndodhur e vërteta. Ndaj unë të lutem dhe vazhdoj të tentoj të pyes, çfarë ju tregoi vajza atë ditë? Vajza më tha mua që u vajtëm të dy lushje, se kishëm një punë lushje dhe më tha mua erdhi gota Luanisa dhe më folmoi me anë telefonit sa. E kam bërë dhunë fizike këto. Jo, nëse ka pasur dhunë fizike, që të thotë vajza e Luanit ka ushtruar dhunë fizike, ndaj vajzës tuaj kjo është shumë e rëndë nëse ka ndodhur dhuna fizike. Po, dhunë fizike të të se, ta përmoj që gotën, që ta marrë shti, sy për sy, që se marrë ka kjo? Vajza juaj a ka problemet të shëndetit mendor? Ka. Nësa jo ka problemet të shëndetit mendor, a jeni ju e sigurt apo edhe neve të gjithë që ato fjalë që thot ajo një ditë nuk i thot ndryshe ditën tjetër? Pra, a është në gjendje të rregoj të vërtetën? Ajo ishte edhe ishte gota ime, edhe ishte, dhe nuk ishte gjithmonë mendë mendore. Unë dua të zbardhet kjo e vërtet, pa dyshim. Unë dua të them. Unë jam gazetare dhe moderatore e emisionit pa gjurmë dhe sinqerisht jam ndier keq kur kam mësuar historinë e një 24 vjeçare me aftësi ndryshe sipas jush, sepse dy fëmijët e Luani thanë që ajo nuk është me aftësi ndryshe, nuk trajtohet me kemp. Por që sinë do diskutojmë ditën e sotme, unë dua të zbart kjo e vërtet, është një gjarë të rëndë që mbi 24 vjeçare është abuzuar seksualisht dhe mbi të gjitha ajo është në muajin e 4 të shtazanis. Por nëse ju si nën e pranoni vetë që vajza nuk është e vetëdijshme për fjalët që thot. Po, nuk ishte. Atëre si e keni besuar që një herë përmendi një emër, një herë një emër? Unë s'kam çfarë të bëj me teta, unë dua të zbardhë të vërtetë. Të duhet bërë të vërteta, kush isha i personi? Se këta tjertë, ke përmeni gota ime, unë s'kam lidhja. Kush janë këta persona? Njëri për tyre dhe është gjarja bëjt akoma me rënd, kur vajza përmënd emrin e djalit të Gjagjaj dhe Mariusin. Marius Qelë unë e kam sot në studio, Marius është përmëndur emri juaj. Pra, kushurira juaj, kjo 24 vjeqare, të regon që baba i thëmijës që unë pres, është djali Gjagjajt. Me ndjojnë dhe. Po, po, zënja Tushe, po, qëfar ju duhet? Ajo, aji ka që pasaportin që ka ardhë në Italia dhe që ka të fletat që ka marrë në... Ja, ta dëgjoj dhe du të jabë dhe ju fjallën pa dyshim ditën e sot me në studion e emisionit pa i gjorën. Datë 25 në marës, unë ka marrë në Italia në Shqipëri. Po? Por të vetëtoni kam vullën e italiane. Pra, ju deklaroni që në përmje sistemi Teams mund të vërtetohet letësisht hyrje dhe dalit e tua në Shqipëri. Po, unë s'kam lidhe fare me të qeshtje. Po? Në s'kam di një fare. Dhe ato që bëjnë ta, për filmime të një ta shpifje kotë në kotë. Ju keni hyrë në datën 25 mars në Shqipëri. Në Shqipëri. Unë nuk dua të ta akuzoj asë këndë. Unë nuk jam asë kushit të akuzoj. Ju keni kërkuar të vini në këtë studio, të tregoni versionin tuaj, pa tjetër të dëgjoj, unë dua të zbarë të vërteta dhe prokuroria të jetoj të zbarë të vërtetën dhe personi që ka abuzuar mbi 24 vjeçaren të qëndroj pas sekurave. Por, ti ka ardhur 25 mars, si pas logarive, ajo është në muajin e 4 shtazanis, koha përkon. Kërkon. Përkon koha. Po. Si ishe mundur, kur unë vinë në Italië, në Shqipëri, vajza ishë një mushë shtazan? Jo, nësa ajo është 4 muajshe, ta nishtë. Sa muajshe është vajza shtazan? 5. 4. 4. 4.
Sepse tani nëse ajo është 4 muajshe... Jo 4 muaj, 4 e gjysëm. Ju thoni 4 e gjysëm? Po. Si ishe mundur, kur vi unë në Italia, ishtë gosa me barë. Se ishte mundur të akuzo njëri pa fajshme, qumë punëtor, ju punoj ditë natë për familjen time, të akuzo një kodë më kodë pa pikë lidhje. Këta akuzua ka bërë kushurira juaj? Kushurire ime ka kapa jo, ti qe këtu, atë natë, televizion. Me kanë marë më qefras, me kanë filmu me telefonin e vetë. I thuj këshu. E fikte telefoni, kur i thosht e kjo, vajza këtu, mos e të më bërë mende, jemi fare. Vajza e Luanit, që ka qënë studion e emisionit pa gjurëm. Po, ajo e ka deklaruar, nuk e ka muhuar, Marius, që nuk ka folur me kushurirën tuaj dhe e ka gjiruar, ajo e ka deklaruar këtë gjë. Telefonin e fikte kur fliste kjo vetë, e niste kur fliste gosa gjajës. I thuj për këto e emrat. Mimir, unë e kuptoj që ajo e ka regjistruar pa djenin e saj. Që nuk e ka njoftuar që unë po të regjistroj. Dhe kjo, okej, keni të drejt. Por aman, ato që ka thënë vajza, janë të rënda. Janë të rënda. E eshim pjesën që ajo ka regjistruar pa djeni, i ka cënuar privatsin, të gjitha ato janë dakord në ty, që ka regjistruar pa djenin e vajzës. E ka bërë fshetas të gjithën. Por aman, vajza deklaron tre emrat të tjerë. Dhe një për këtyre emrave është emri juaj. Po, unë doj një balafakim, kokë më kokë të ishin në ata televizion këtu, të tre qështjen. Për avokatin Idajet Beqiri dhe për dy fëmijët e Luanit. Edhe të dy ata këtu. Po pa tjetër, unë dirë nësupe do të bëjt të mundur që të ndodhi kjo përbalje. Të kërkoj fali publike këtu, së nësë kam lidhe fali me këto pjesë. I dashur Marius, i dashur Tushe, se po më shkon drejtë në sy dhe do të ajak fjallën. Pa tjetër do të ajak fjallën, sepse dhe ti i akuzuar në studion e emisionit pa gjurëm. Po Marius, më të rego. Si ishe drejta që të akuzon njëri pa fashëm, të akuzon njëri pa të drejtë, kur unë Florit e ka marrë telefon, si situatë e usumë se dim, më më nga të rënë me këte qeshte, që a kene alë të u i zidhë një vetë. Jo, kje që për i fëshirë të një pjesë, për qarë syrë të shumë se di. Unë kam qenë Italië dhe shumë. Kjo e vërtetë o zbardet. Unë du të drejtën të zbardet e vërtetë. Një analiza dhe nëjë do e verifikoj plotësirë se kush ka abuzuar nbi 24 vjeqare. Në të raste, ndodhë që mu më prishet familja. Familje ime. Më du të zotë goca, fëmije ime që nese për nese vetër shkollë. Për përqa për fajtë tyre, ta e fajnë unë. I dashur Marius, i dashur zonja Tushe, i dashur zonja Lavdije, unë dua në të momente, për të qënë transparente me ju, të japë videon e vajzës Lavdijes, besoj që ju më keni ndjekur atë ditë. Më keni ndjekur dhe kam bajtër... Më keni ndjekur dhe e dëgjojmë dhe njerë se çfarë thot 24 vjeçaria për ngjarjen e rëndë. Ajo përmend tre emra dhe unë do t'ju pyes se kush janë dy emrat e tjerë, se njëri prej tyre është Mariusi, djali i xhaxhait të vajzës që ndodhet me mua në studio dhe po jet poshtë të gjitha këto akuza, të më tregosh kush janë këta dy persona të tjerë që vajza juaj është frekuentuar dhe ajo tregon se kush është babai i fëmijës së saj. Regjia do na i mundsoj dhe ta ndjekim. Kush e tha, shkon policitri po Luani që t'ka kap. Ma jene vete i tha shumë, s'ka kap Luan. Jo, s'ka kapë jo këshu, jo ma ta një këshu. Moj, s'ka kapë Luani, tha. S'ka kapë Luani. Le Luani, që kemi me tjetë bët që më të me në gojë? Le e te, s'ka shku me tjetë, jo me Luani. A e li tushë, mama, apa e ka kapë Luani. Që në lushë, vjen pazaton, a i të shikoj nesë. E më zë vjen nesë. Pse këtë kohë nuk ka ardhë pazarmej? Jo. Që kur ka marrë vesh jeti shtë të zanë? Si e ka imi nej? Fati. Fati. Me ke ke bërë? Me marrë. Marion, që e ke marion ti? Pa ku shuri. Sa tiki, a marrë. Sa tiki, pse e ke frik tjetë? Pa ka në frik me në telefon. Të merë ty? Po pa, e ka dhe nëmi në mami të e ka me të telefonim. Dhe dhe që të thot vej? Tani që brest, unë duhet pikë kafi me shoqinë time, unë pushe në pësoj, ta. Ta, ajo. Nuk fole vete policijat? Jo, nuk fole. Fole tushë, e li tushë, ma për me. Ma ajo, Aleksandjeve, kjo k*** tjetër që vjena lushë. Si e ka imeni?
Fati. Fati. Ori në fati, fati sa do bërë babasa, në shki të të zanë. Më qasru sa helën. Ja, e ve helën se ditë, qasru sa. E më e helën, fati në të lu. O fati, qa bërë si? Hiç, fati, shpith. Do bësh baba, e se, në e ditë, në shki të zanë. E dëgjuam pikërisht dëshmin që ka dhënë 24 vjeçaria ku përmend disa emra, tre emra më saktë, për ngjarjen që ka ndodhur majin e këtij viti ku mbi të është abuzuar dhe ai tregon se kush është babai i fëmijës që pret. Zonja Tushe, do ta nis me ty, sepse e dëgjove. 24 vjeçaria tregon që zonja Tushe më mësoi të shkoja në polici dhe të denoncoja zotin Luan dhe unë i thash që nuk është ai që ka abuzuar. Unë, Odeta, nuk kam qenë fare në policitë që të kemë denancur unë. Për këte që keni akuzur këtua, unë dua vetëm të vërtetën. Dhe marrë është policinë e firit, policinë e lushjes, dhe mizu shtu në studio sot ti, juve. E qartë, kjo gjë mund të verifikohet. Dhe firinë, po në ju që e betë publike këtu. Patjet, unë nuk po të pyes ku shë bëri denoncimi në polici. Unë po të pyes që vajza deklaron që Tushja më mësoj të shkoja në polici dhe të denoncoja. Për Luanin. Pra, ju akuzon ju se ju e keni mësuar 24 vjeçarin që ajo të shkonte në polici dhe të denonconte emrin Luan. Dhe më si është ngjarja, po të pyes? Nuk e di unë këtë gjë. Nuk e kam mësuar në gocën që hesi ishte Luan, nuk e di kush ish. Unë për këtë Luanin dhe për këtë çunat e këtij Luanit, Emanuela Muratin dhe Fjolan, që quhen Flori Topin, që më kanë akuzuar mua që kam denoncuar unë. Juve do mirëni policinë e firit në telefon dhe policinë e lushnjës, do ma bëni publike këtua që e kam akuzur unë apo jo, kam denoncuar unë apo jo. Këtë dua nga juve. E qartë, ju e mësuan ngjarjen nga kunata juaj. Ai u ka të rëguar, besoj, po. Zonja Lavdije që vajza kështë e mbetur shtatë zënë dhe ngjarja që doli më pas e emri 62 vjeçarit Luan. Po. Mund të më tërgosh ti ku fole vetë me vajzën që farë të tërgoj 24 vjeçarja? Po, së fole me vajzën. Nuk e folu në asim moment. Denancojtë ajo në polici. Pa tjetër, pa tjetër. Unë vajta, unë vajta, po nuk hyra të denancoja. Vajta me këto. Jo, unë po të pyes, qëfar ju tha vajza? Nuk e di unë. Jo, kur ti fole me 24 vjeqarin, atë të rëgoj ajo në gjarjen, qëfar kështë ndodhur? Ka kapër Luan Topi. Këtë ju deklaroj. Por, si ka mundësi që në këtë video, ajo për mund të tjerë emra? A mund të ma shpjegoni dhe kush janë këta persona? A i njini ju këta persona? Nuk bëjmë publike njerëzit dhe ne nuk i njohim. A keni folur me vajzën që kush janë këta emra që ka përmendur? Sepse përveç emrave, ajo të rëgoni dhe episodet e ngjarjeve, që takoheshim në pazar, Ela, kush është Ela? Ela e mori telefoni, tha që është atë zënë. Ela ishë Manuela, ajo që ka arë të studio të juj. Po pra, pra ndaj po ju pyes, ju keni folur me vajzën, kush janë këta emra që ka thonë ajo? Sepse këta emra do hetohen dhe nga policia, tashmë janë bërë publike këto emra. Unë e pyeta. Po, Zonja Lavdije. Unë e pyeta, majteta, kush janë këta emra, tha, nuk e njohë fare, tha, të telefoni jo, tha, nuk e njohë fare këto emra, tha, kush janë, tha. Ma ka shpifur ajo, tha, Ela Murati, tha, gosa Luan Topi, ma ka shpifur dhe kam bërë, tha, në video, tha, të telefoni, tha. Si është gjëndja e vajzës sot? Sot vajza mirë, si që mendore. Plas dhe për shëndetin fizikë, si është, sepse është shtatë zënë ajo tashmë. Po, ishte zënë. Ju prisni që të hetohet e gjithë kjo ngjarje, të zbarët e vërteta? Zbarët e vërteta, teta kush ishte, kush e ka lënë me barë, duhet të zbarët e vërteta komplet se për hynë familje. Pa tjetër, dhe unë duaj që të zbarët kjo e vërtet. Të mësojt kush personi që abuzojnë bi vajzën tuaj dhe të qëndroj pasekrove, pa dyshim, çështja është në hetim dhe unë në ngregishtin ndaj askujt. Kjo është histori që po trajtohet në studion e emisionit Pa Gjurm, të dy apalet kanë qënë, sot jeni dhe ju, po jepni versionin tuaj. Por në momenti që të zbarët e gjithë kjo histori, qëfar keni menduar për vajzën? Aja do e sili një jetë këtë fëmi? Do e mbaj? Në mbaj. Kur do vete? Unë i mure lekë, bolë që kam erdhe të ju. Unë shkam lekë, shkam asë bukë. Jetoni në varë fëri? Jetoj e teta, unë të sashtë, unë jetoj pa bukë, pa që gjo. Unë bje që unë e nëjë kokë rëhamë, unë bje që unë e shkam bukë. Unë dojë në balafashim kokë në kokë me këto persona. Atere, ju, Marius, kërko një balafashim me avokatin i Dajet Beqiri dhe me djalin Florian Topi. Po.
Unë nuk e di nëse kanë britur në studion e emisionit pa gjurmë, do kaloj në reklama, do dal dhe uroj që ti t'jesh për balltyre dhe të flasësh. Për balli dua se ka marrë sot tu. Një sekund, edhe për avokat Bekirin që më ka thënë mua, e ka bërë tushi qela për të mbrojtë rëqunën e vetë, edhe ja futi fatin Luan Topit, që kur quni im, ku edhi në Italia, a ishe një mushi shtetë zanë. E qartë, okej, do të kalojmë në reklama dhe shpresoj që të kenë mbritur avokati Idajt Beqiri në ambjentet e Report TV, si dhe djalia të akuzuarit Florian Topi. Kalojmë reklama, rikthehemi vetëm për pak. Mirë dashumish, jemi rikthyer në studio, po flasim për ngjarjen e rëndë të ndodhur majin e këtij viti në fshatin Barbullin të Lushnjës, ku mbi 24 vjeçare me aftësi ndryshe është abuzuar seksualisht dhe është akuzuar një 63 vjeçar, po nga i njëjti fshat, emri Luan Topi, i cili është arrestuar nga policia dhe ndodhet pas sekurave ku ngjarja po hetohet tashmë nga prokuroria e qytetit të Lushnjës. Ndërkohë që dy fëmijët e Luan Topit kanë qenë në studion e emisionit pa gjurmë të premten e kaluar, kanë hedhur poshtë të gjitha akuzat e ngritura ndaj babait të tyre dhe është dhënë atë ditë në emisionin pa gjurmë një video 24 vjeçares e siguruar nga vetë fëmijët, të cilët 24 vjeçaria ka deklaruar të tjera emra, persona të tjerë që kanë abuzuar seksualisht mbi të, dhe një emrave më kryesor ishte djali i xhaxhait së saj, Marius Çela, i cili ndodhet me mua në studio dhe i hodhi poshtë të gjitha akuzat. Në fund të pjesës së parë, Marius Çela së bashku me nënën e tij, zonja Tushe Çela, edhe kjo e fundit e akuzuar, kërkon që të ketë një përballje me djalin e 62 vjeçarit, pikërisht Florian Topi, si dhe me avokatin Idajt Beqiri. Unë i ftoj të dy, si avokatin Idajt Beqiri dhe Florian Topi, i cili sapo ka mbërritur në studion e emisionit pa gjurmë. Mirë se erdhe. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Florian, mund të uleni. Avokat, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Hajde urime për emisionin. E në fakt të falenderoj. Sot po flasim për ngjarjen e rëndë ku babai juaj Florian tashmë ndodhet pas sekurave, i akuzuari kryesor, i cili mund të ketë abuzuar seksualisht ndaj 24 vjeçares. Përballë kemi zonjën Tushe, kemi dhe djalin apo më saktë djalin e xhaxhait 24 vjeçares, Mariusi, i cili është akuzuar se është ai që ka abuzuar me 24 vjeçaren dhe ngjarja bëhet akoma më e rëndë. Mariusi ka kërkuar një përballje, të jetë përball jush dhe Marius ke përball djalin 63 vjeçarit. Po, patjetër. Edhe avokatin. Do të drejtohem ty Flor Topi. Si ko zonën ju patë drejt kur un kam qenë në Itali? Kur kam marrë datë 25 në mars këtu, ajo vajza ka qenë me bark një mushje. Shtë drejt që hidh një akuzë drejt meje. Mund të flas? Po, patjetër, patjetër. Atëherë në radhë para akuzën e ke drejt për den nga goca e xhaxhait, jo nga Floriani. E ke drejt për den nga vajza. Se unë për dëgjoja pak emisionin, po. Nuk është marrë kurrë me zorë vajza, nuk është bërë takimin e Lushnje, është gënjeshtër e madhe këtyre, sepse ai ka bërë presion vajzës. Nuk i keni bërë presionin, presionin keni bërë ju. Vajza ka ka filmuar e motra jote në Lushnje. Valeria ta mohabet e prallë tuaj dhe me avokatin ta. Se kam mohabet me avokatin unë. Po sikur të video, vajza në parcelë. Ke mua më akuzon këtu në studio ti? Vajza është në parcelë. Ke i qunë jashtë. Po të më lurë qunin ta? Po, vetëm i lutem të flasim me radhë që të kuptojmë më qartë. Po, në momentin që ke pyetur Mariusin, patjetër. Në momentin që ke pyetur Mariusin, duhet vi, kush ka balancor? Po. Në momentin që ke pyetur dhe Mariusin, Mariusi doli hapas, se ti i bën një pyetje shumë të bukur. Po, ja Marius, po, brenda 4 muajsh. Dhe në momentin që ti ke pyetur, ama sapo ja bëri me shenjën të kënd, të lutem mos fol. Sepse mamaja nuk e le të flasi, se po ta lëri mamaja të flasi lishëm. Mariusin, Mariusin, po ta lëri mamaja Tushja lishëm, lavdin. Un jam burr, ato do të vjen në televizion. Jam burr, Tushja. E dëgjove ti? Kjo Tushja ka marrë këtë mision dhe kërkon ta çojë deri në fund. Deri në fund do të bëj një dunore. Nëse pyesim Tushën, kush e mori median? Lori, sa lekë kanë paguar? Tushja e di të gjitha. Po na im kishë thënë që erdhi makina e Jeshili atje dhe janë në Tiranë. Un dua me filmimet të gjitha atë nuk të lejo. Kush e mëson? Do të thoshën, unë e di shumë mirë se Florian. Unë uroj ti nxjerrë vet ajo. Ore, unë nuk të le aty. Sepse në këtë mesele është një jurist. Që Tushën e mëson çdo ditë. Kush e mëson? Kush? Më fal pak, gazetarët e lutem, mamaja ime shkon në supermarket çdo ditë.
kurse Tushja shkon çdo ditë në komisariatin e Lushjes. Por, po. E ka bërë si supermarketin e vet. E më bën mua sot se nuk të lejoj unë ti të më akuzosh ti mua. Më fal pak mama. Edjove. Sa për Mariusin? Mua më nuk më akuzon dot atje. Sa për Mariusin? Do të dalim vërtetën sheshtave. Më kërkove? Me gjithë avokatin tuaj. Do vija, pse s'bën Flori se unë vërtetën kërkoj. Vërtetën tuaj. Vërtetën time. Sa do të mundoheni ju? Unë vërtetën kërkoj. Nuk mundohem unë re. Ti Marius nuk bie kohë zon ti mama jote. Pa fashë. Të gjithë lojë ka marrë përsipër. Policin do ta bësh këtu mua ti, me filmime me të gjitha. Unë dua kamerat këtu. Atëherë Tushja thotë se kanë pjekur komisariat. Ka qenë komisarë? Zonja Tushe. Po, zonja Tushe, po, dua kamerat këtu. Zonja Tushe ka deklaruar që nuk kam qenë unë polici që kam bërë denoncimin. Këtë deklaruar. Mirë, kamerat këtu. Mirë. Policinë e Firit dhe tani mund t'i bëjmë ja dy pyetje vetëm. Patjetër, patjetër. Jini për ballë njëri tjetrit. Po, si e morë vesh ti këtë ngjarje? Tregoj goca. Kush e morë? Kush terdhi në shtëpi ty goca apo kush ndoi? Po na i thuaj pak. Kush merr në shtëpi? Si e morë vesh ti këtë ngjarje? Tha jo që jam shtazane. Kush? Goca. Ku të tha, në cilë vend? Do vendin di. Po. Po, do vendin, do ato. Do të ma shumë mua ti më nga të rosh me pytjet. A, mirë. Edhe më thua që do të qenë burë më ty. Të tani, s'ka problem, ti thua tani. Do të qenë burë, me qa drejdo më qenë burë. Edhe njerë, jo më jo, nuk kam lidhje unë me ty të fushën burë. Jo, ti tani vetëm thuaj kaq. Prit, më ka thënë kështu ti. Thuaj vetëm kaq. Si të erdhi? Pse të erdhi ty vajza? Jo, mirë, ka thënë këtu kështu ti re. Tushja për të më lurë çurin e vet, denancoj tjetrin. Po merr filmime të gjitha këtu kush e ka denancuar? Ju keni thënë këtu. Po jo më ti e dëgjove tani, thot vajza, jo ne, edhe ky s'ka nuk ka kallëzuar ky ty, s'ka denoncuar ky. Florian Top. Ka denoncuar ajo. Pra, kushërira e parë. Ka denoncuar kushërin e parë. Keni marr vet vajzën. Po mirë, po mirë, le, e kemi marrë e mirë, rregull. E qartë, po tani, shumë lepo. Po tushe, thoj vetëm kaq, si pse erdhi vajza tek ty? Ky erdhi tek ty vajza edhe çfarë bëre ti? Po. Po. Çfarë mendi erdhi te mua? Ajo tha që jam shtazane me filanin. Nuk dua, nuk kam asnjë lidhje me baban e këtij ta. Nuk më ka bërë asnjë gjë, nuk kam hasmëri, nuk kam asnjë gjë me baban e Florian Topit, fare. Po. Por kundrizi, kam shkuar mirë me këta edhe me atë. Po. Nuk kam akuzuar unë ti Luani, denancuar. Po pikri, kur ta tha thashun ti gje vajza? Sa kohë ka? Që të erdhi vajza, të erdhi në shtëpi, ku takuat ju me vajzën? Kur ishte 2 muaj që vati në maternitetin e Lushnjës, janë zori po, i kishte 7 zan. Po, vetëm ti, kaq. Ty ta tha fillimisht e jem apo ta tha vetë kjo të vajza? Dhuja. Si të dyja, ku gjedhën ato ty janë? Po në aty kam shtëpi, nuk kam gjedhën mua. Bashkë erdhën ato të dyja të thanë tyja. Po aty kam shtëpi, unë. Pastaj çfarë bëre ti? Ë? Ti çfarë bëre pastaj mbasi të tan kështu? Unë bëra una, bëra ato, jo una, unë nuk kam. Çfarë bën ato? Denancon. Po ti vajte me ato ose vajte? Unë vajta, po nuk denancova se këtë do da hapi këtu në studio. Po më mirë se të vajte. Pra ti vajte atje. Këtë mos kem hasmëri me ty. Tani në rregull. Pra ti vajte. Ta flasim për hasmërinë. Më bën më presion dire, da shikojm. Po jo më jo. Se unë do marr policin këtu re. Zonja Tushe, të lutem, qetëso, zonja Tushe. Po fol mua shoti ja. Po jo më jo, po fletaj, nuk fletaj, se është gjallë me dukataj, nuk flet. Zonja Tushe, të lutem. Tani. Zonja Tushe, mund të qetësohesh. Unë si gazetare them që nuk është problemi kush vajti i pari në polici. Pra nëse shkove ti, shkoi vajza apo nën. Po kush ka denoncuar do të thosh ti këtu më. Kush ka denoncuar se për këtë do ky. Problemi dhe thelbi nuk është kush e bëri denoncimin i parë. Nëna apo vajza apo ju. Flori mua që ka denoncuar. Problemi që ti ishe apo si ishe, domethënë vajte dhe ti bashkë me këta. Po isha me to, po nuk denoncova re. Tani ti bëj një pyetje këtij djalë. Po e bëj se ti, se ti shpërmarrësh ti. Kur ke ikur në Itali ti? Kur ishe në Itali? 11 janar vitin e kaluar kam qenë në Itali. Dhe na 11 janari janë kthy ti vitit 25 në mars. Da bësh publike këtu. 25 mars. Që ju keni bërë denoncë. Je këtu Po. Edhe s'ke qenë as ditë të shkëtim me. Kam qenë punë direkt. Po. Kam punuar. Po. E di shumë mirë me çfarë punë mirë më nën. Që punoj ndërtim. Po. Si të drejtë me hidhni mu akuzat ju. Ta të... Po nuk e dhim në akuzat më në dhe të thot vajta e në folëm ne. Ne keni ka vajta në zorë. Ne folëm që atë duham në vajta. Ti se vetër e këtu në studio. Me këte që keni një losër mu, familjen time, ke një losër mu për topi. Atere, Flori avokat, zoti avokat, atere dua ta shpjegoj edhe për ata që janë duke në ndje ku live. Emisioni pa i gjurëm ka dhënë disa sekonda të një video të gjiluar të
vajzës 24 vjeçare. 24 vjeçarja ka deklaruar se si kishte ndodhur ngjarja dhe kush ishin personat që kishin abuzuar. Vajza kanë marrë dhe ne gjykojmë, po ne nuk e dinim kush e kishte marrë kur ishim në studio. Ne gjykojmë me çfarë shikojmë, me çfarë dëgjojmë. Çfarë shikoni ju? Ja ato që tha, jo, ne kam asgjë edhe im lërzuar. Drejtën, dalin drejta, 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 drejta. Po thojë drejtën. Unë kam video që dhe vajza ka ardhur me njerëz shoqëror te parcela ime. Ku i keni faktet ju e provat? Sa për të mendi. Ka të parcela jote? Jo, jo, vajza ka ardhur me njerëzit e vet te parcela ime. Pse? Pas kësaj ngjarje. Pas kësaj ngjarje për të dëshmuar motrës time ka kërkuar takim. Ela më vjen zor kur të shoh në rrugët. Më vjen zor nga Floriani kur e shoh në rrugët. Më vjen zor, po. Merr pyetjet me këtu. Merr pyetjet me këtu. Nuk kam mungisht me baban tuaj, nuk kam shkuar kurrë në kurrë. Pse tham policia? Një dëshmi është dhënë polici, një dëshmi. Shtazanin e kam mësuar 2 javë para se të dilte emri Luanit. E kam mësuar dhe kam marrë në telefon këta burra që e kam marrë. I kam marrë 10 ditë dyja përpara. I kam marrë unë telefon? Jo, jo, vajza. Dhe më pasta, momentin që mamaja u zef, edhe nëna e vajzës, atëre për shkak edhe të skenografisë, e pamundur për të qenë shumë veta në studio. Ti zoti avokat, për të qenë transparent, jo, zoti avokat. Të lutem, zonja Tushe. Ti ke thënë që zonja Tushe, do të jap fjalën ai? Zonja Tushe, Tushja për të ulur atë? Ja futi Luan Topit, unë s'kam bindje me Luan. Transparente. Po ti më the mua, ti më the për burgun. Unë për frikë nuk kam. Burgu s'ma tregon mua. Do ta kesh bërë kallëzimin e rrem vete. Po unë do marr ata me çuda ngelës të tjera. Zonja Tushe. Zot avokat. Ai që ish burr vjen tonë emision, ai lloj burr jam që vjen tonë emision. E zën balla fikim tre për drejt. Kemi kjo e vërtet. Merë policit të tjerë të lushnjës. Kemi djalin e akuzuarit i cili i jep poshtë të gjitha akuzat që ka ngritur familja juaj. Një video e dhënë te vajzës. Po zot avokat. Sa fëmijë keti? Që përmend katër çuna. Po. Ty, ish i martuar këtë djali? I martuar, ka në i gocë. Ka edhe i gocë. Po djali tjetër? Martuar janë gjithë. Po. A i djali tjetër, ka qa fëmi ka? A i kesh në Suedi? Ku? Suedia ku e keni? Keni dhe djali jashtë. Kush ka thënë në Suedi? Në Greqi ka. Po në Greqi, ma ka që rëndësi ka më që. Po që rëndësi ka me vëzërësi. Po keni një Po që rëndësi kete me qërën dhe mi tjerë. Qa rëndësi e këtë zoti avokat? Po tushe. Refati që e ke refatin në tushe? Po nuk të duhet gjithë që kam refatin una. Nuk të intereson fare refati. Po na duhet që ta, sepse do jetohet që është. Nuk të intereson refati të këtu në studiore. Mos ungrim, mos të shkërin të ju nëre. Nuk të intereson refati këtu tjere. Tushe, a është burri jotë refati? O, po nuk do të adisht ti fare re. Ishtë burri në bësit. Nuk do të adisht fare ti. Ti zote avokat. A është në burri. Po që ti ka të korti burri në tina. Nuk ka lidhe kjo avokat. Mos mua ka zo mua këshu. Lutëm shumë, po ke marrë e këtë njësti. Me këto që po thua ka lidhe, ke cohen që. Bëj mua presion ti, zoti avokat. Jo, s'bëj presion. I dajet Beqiri. Nuk bëj presion. E, po bëj. Ti ke kallëzuar burrin tënd, e ke futur në burg refatin, është në burg sot refatin, se akuzon. Po nuk ka marrë për refatin këtu unë. Për vajzën e djalit tënd. Nuk ka marrë për refatin këtu unë, ka marrë për gjëra të tjera unë. Po lele të film aty, zoti avokat. Unë nuk më fort në të fjalë ti. Të lutem. Unë nuk po se është vërtet. Nuk të tregon vërtetën ty unë, se të kam borxhun ty. Refati është në burg. O po nuk do ta dim unë. Zoti avokat. Po zoti avokat. Ata shkojnë pas akuzat tjerë ti. Se i the vetë me vajzën e djalit vet, e djalit tënd. Je ndër vetë ti po. Ti je ndër vetë ti apo jore? Po është vërtet më nga. E të më tani edhe më bën mua të thosh mua ti. Edhe vendimin e gjykatës. Hecë më tani, ikën më tani, filmo mua kështu ti, jo apo jo. Mua mos bë filma këtu në studio ti, se jam fukara. Nuk kam lekun pa kujtyre. Prandaj. Nuk kam lek pa kujtyre. E dëgjove ti. E vërteta. Nuk ke punë ti me pa kujtyre. Një sekond. Nuk ke punë me këtë burrë ti. Nuk ke punë me burrë tim. Problemi është. Mua erdhe mua kështu për film aty. Ne atushë të lutem. Ne analizë radhën e parë bëm mbi bazën çfarë duam na vaj. Nga video. Nga video. Edhe thamë ana tjetër thamë një gjë të madhe ne. Tham që, ka që i qeshen hetim. E qarë, edhe tham që do bëhet atëneja. Për që ta një të publiki e mërim, kur së unë s'jam e së kumë e kështë. Kështë është? Pa tjetër, pa tjetër. Ati, fëmi. Si ku të zoni ju. Po për që nuk e punë të tjere me punë të mua betë të me punë të s'ke punë të zoti e më ka. Ti nuk e punë me punë të zonja. E, me punë të nuk e punë të bërë moti presion. Ajde, nuk bëra presion. Nuk bëra presion, por personalitetin të duhet a njoj. Unë nuk kam bërgje, në sortin burë mua. Apo morë që më ta lekti dhe duhet të ushe, hajde. Nuk ma vetë të shkelmi mua tjere, jo. Tushe, tushe, kujdes të tushe. Unë? Ata që më ke bërë mua ti. Zotë avokat, unë se të remë syrë asë në ju. Do më bërë mua ti. Asë në ju. Unë jam i drejt për drejt në studio. Ki kujdes, sepse ti s'ke lidhje.
Ti burri ti më shama kujtove këtu. Këtë jo, më e ke për ti, jo unë, ta kujtove unë. Nuk ka marrë më burri ti më unëre. Je natyrë që nuk po të vërtetën. Ndali një të këngjarja. Da ke për këtë për burri ti më. Ka arë për të të vërtetë të nuk ka arë për burri ti më. Po esh kjo gjegje ta shuna për nuk esh. Këtë e më ndonë me shumë. Të s'kam frikë ndyre, nuk kam frikë ndyre. Kënuajnë pak qëtësi se jemi të transmitim live, dhe nuk do të flasim Mariusi. Mariusi po. Unë e kam e florin gjithë, si e kozon dhe njëri pa faqëm, pa të drejtë, të ka guzur. Të mbash mua firma. E gozimin dhe se goca në keni kap ju. Goca ka gjajt karte parcela i kap ju. Ja pra pjesë dhe mjetur. Por si në ishin të shmi në prokurëri, ja të shmi vetëm plako jo. Në një transmitim live nuk lejohet, nuk të përgjigjet policia. Në një transmetim live pa marr leje. Do ta marrësh ti më. Patjetër, që policia nuk ta marr. Por nuk është thelbi zonja Tushi, jo, nuk është thelbi. Po se ka bër Floriani, do thotë mesa jo. Kush ka të lancurë? Mesa tha që e çove ti. Po më ne faktoje. Po për do të pa të bën prokuroria. Marrës. A te po e bën prokuroria, prandaj edhe ti qetëso, e gjithë qetësohen derisa të mbaroj prokuroria. Duhet të drejtë. Duhet të drejtë në falje publike këtu ja në misionin tuaj. Po mirë, po me policinë të lëmë. Falje publike na Flori edhe në avokatin. Po Lela kush është i theti Lela? Kush është Lela? Nuk johim Lela, së në Lela. Po jore the këtu, the është motra e këtia, the. Po, po, pa tjetër, po Florian. Vajza ka marë Erla, që ta e pa e thot Ela. Po? I shoqja e saj. Nga fati i atit fatit. Dhe nuk është motre... Bëjt fjallë për shoqin e saj. Po, sa e din, po së është motre ime. E di una. Se po mëngje u bë gati për folë djali, aja bërë me shej. Unë re? Unë e partë të televizor. Të lutem shumë. Ore, da për shoqë t'ja majore. Të lutem. Unë flasë me fakte. Ti nëjke fakte dhe. Ti nëjke fakte dhe. Ti nuk të trejmë fare muare. Fare nuk të trejmë fare kokrën e syrit. Unë kam përgjime që të jali. Unë kam përgjime që të jali. Unë kaloj më temën tani të lutem. Ndalemi tek ngjarja e rëndë të ndodhur mes te katër. Fuj avokatin, ti dajet Beqiri. Po, ma më thuaj mua. Kthej vajzës. Pra, ajo përmend një emër që është shoqja e saj. Dhe sot, thuj fatit. Po. Që e ka nëftu shat. Më lur çurin e vet. Se do bësh baba. E nuk ishte motra ime kjo. Erla shoqja, ajo thot me buzëqeshje, me plot goj, me entuziazëm, nuk e thot kështu. Po kush do të bëj babare, nuk më intereson gjëra more. Kush do të bëj babare? Gjithë problemi është që ajo në atë video përmend tre emra. Ndoshta nuk mund të jetë Mariusi, bëhet fjalë për fatin, prandaj i pyeta kush janë këta persona që do të vajza për kohë vetëm të drejtën dalin vetë. Nuk bën studio unë emra njerëz, nuk përmend studio unë emra njerëz. Këta persona. Nuk e njoh, nuk e bën studio. Ai ka përmendur ajo, ne themi që i përmendi ajo, themi që përmendët ju. Ka përmendur vajza vet. Nuk ka të lutem, si ka muzikë Mario zot erdha nga Italia dhe kur erdha un vajza ishte një mushe. Po, peti. Një mushe. Ku e dieti? Ma ta më thon. Merë letra ta. Kush të tha ti? Kam një mushe, janë letra të gjitha. Merë më lavdi për pallat të tua. Sa sa ta gjesh mushe? Letrat i ka ajo me fat. Me një tjetër. Të mund të informoj dikush nga regjia dhe të nënës çfarë letrash dokumentash ka dokumenta i sjelli. Tare, sa sot do të jali. Kur erdhi apo pa tjetër letra që ju kanë disponuar. Letra që kanë mbetur shtatë zonë. Për të gjithë rjohën e mama e është. Problemet e timit do shikohet... Pra tjetër tonë. ADN-ja do bëhet, e gjitha do bëhet... Nuk tremë në farë më nërë, nuk tremë në shpë bëgjere. Ne nuk bëjmë gjyqë për të tema se timë. Të duat të them, të duat të them të si adhe të zënjën tushë. Nuk është qëllimi që ne të bëjmë gjyqë këtu në pajgjurë. Ju kërkuat një përbalje, jeni përbalë palës tjetër. Është prokuroria ajo që ka nisur hetimet dhe të zbardin gjarje. Qa tha vajza, folim ne. Kam parë më këta, patë drejt, po, do presin përgjigje në fund kur dalin lisa. Po merr pasaportin atij, merr pasaportin tregoja sa merr letrat atë. Do presin në fund se çfarë do bëjë. Ja, po gjithë ja, po na ndihmon gjithë ata na sjellin letra të drejtë, pa të drejtë. E Mariusit na sjellit na ndihmon pikërisht me dokumenta të cilat jo, jemi në një transmetim live dhe nuk mund të lëvizim në një studio. Jo, më nuk kam bërë gjë. Nuk po të shikoj ti, po shikoj atij ato fotografi. Ajo si po e marr. Mendoj mirë. E dëgjova, mos ma akuzo mua ti. Ktu ja ka letrat, mund na i shpjegosh. Çfarë letrash? Ti kërkove letra letrat dhe këto ishin letrat. Kam të letrën. Këto letrat i ka Lavdia, nuk i kam. Çfarë letra shkërkon? Letrat e Mariusit, merret e çanta jote. Po, je topa se ti ke marrë përsipër të gjitha. Atë ore më bën mua filma ke marrë përsipër tyre. Mund të na ndihmosh pa Marius. Moj do marr policin ta pjesh këtu ti. Atëre të lutem, unë nuk jam askush të marr policin për ta sill këtu. Për çfarë do ta sill policin? Me telefon kush ka denoncuar? Kush ka denoncuar? Atëre do ta verifikojmë. Atëre gjila të lutem. Mund të lidhesh me policin e tij. Nuk shes po. Gjithë ti. Siç besoi policia vajzën për Luanin, Florian, të besoi. Ora nuk do Florian. Nuk do ta di kush ishte, nuk më intereson gjë kush ishte. Ta kuzoj ju kanë kuzoj ju pa të drejtë mua, të do marrësh për gjithë mua. Zonja Tushe. Florian Topi. Të lutem. Mos bëj kështu filma mua ti. Zonja Tushe, të lutem. Zonja Tushe. Nuk do ta di. Dhe Marius. E di ti Florian me këtë çështje prishet familja. Mund të shikosh në sy të mua ti, jove.
Flor Topi. Pashum kërcënova në telefon mua. Atëri ju ke prur stopin. Ke prur stopin, dalë një sekond. Ke prur stopin, ke dalë televizor një sekond. Zonja Tushe. Ke prur stopin, ke dalë televizor dhe ke mësur gocën. Ke vajtë në shtim. Zonja Tushe, të lutem. Zonja Tushe. Motra jote, Emanuela Murati. Të lutem, a mund të më dëgjoni pak, ju lutem, se këtë emision e moderoj unë. Ti kërkon dhe këngul merë polici dhe ma sill polici këtu. Unë nuk kam se sill polici në studion e emisionit pa gjurë, ku nuk ka ndodhur asgjë. Dhe nuk jam unë të thras polici këtu. Ti kërkon të verifikohet. Isha unë që denoncova, apo është dikush tjetër? Po nuk është ky thelbi i emisioni që unë po bëj ditën e sot me zonja Tushe. Të lutem. Po më këtë mua me. Për mua si gazetare, dhe për të gjitha ta persona që ne po na ndjekin, interesi me i math është të zbulohet kush ishte personi që abuzoj mbi 24 vjeçare. Se është e denoncoj parin polici, nëna ti apo vajza, kjo nuk ka fare rëndësi fare zonja Tushe. Po nuk është kjo, nuk është ky thelbi. Nuk është thelbi ky, nuk na intereson kjo gjë. As e mizet në herë. Florian, të dobëva fjalën po, mund të flasësh. Që më akuzon këtë emër. Po, Florian, se po shkon drejt fundit të programit dhe do ta gjej ju mua ti. Po, jo ti ke lektia. Vetëm tek tu jam mua. Marius, po. Unë dua, na Flor Topi mund të kërkoj fali publike këtu, që mua më ish hap nami. Ma familje ma prishe, goca nëse pas nesër mund bëllëzohet. Vazhdo, vazhdo. S'ka thën ky gjë. Jo vazhdo, vazhdo. Ka thën vajza. Ka thën fali publike. Do dalë edhe ne. Do dalë edhe ne. Do dalë. S'kërkoj fali publike apo ta them syt me ide gjithë. Kur dalë çeshni e vërtet, kur dalë vërtet i ke punë tjetër me mua. Mos bë presion neve ti. Ti me mua. Se s'ke çati besamari ti dhe fut. Gazetarë, të lutem, nuk kam bërë kontakt, e kam shprehur dhe nëna e vajzës, ti vendoset mikrofoni, jam minutat e fundit, edhe ajo ka për të thënë diçka, për të qenë transparente, por dikush duhet të dalë nga studio. Ose ajo do të qëndrojë me mua këtu në këmbë, sepse për shkak të skenografisë, nuk i kemi kushtet për të patur më shumë se 5 veta kapacitet në këtë studio, por ja që ndodh në emisionet e tilla që duhet të jenë më shumë. Të lutem, zonja Tushe, zonja Tushe, të lutem, zonja Tushe, më respekto, po flas me audiencën që po na ndjek dhe po e shpjegoj që kapacitet i studios e emisionit pa gjurmë nuk është parashikuar të ketë më shumë se 5 veta, po ndodhë në emisionet të tila, ndoshta po e thyej këtë regull me regjizorin tim, le të bëhet gati nëna dhe le të vi. Ishte një nën e cila pa dyshim jetonte në kushte të vështira të varfra, tregoi që vajzën e ka 4 muajsh e 7 zën, edhe ajo kërkon të zbardhet e vërteta, të mësoj historinë dhe mbi të gjitha kjo histori është e dhimbshme. Të gjithë duam të zbardhet kjo e vërtetë dhe personi që ka abuzuar mbi këtë 24 vjeçare të përfundoj pas hekrave. Ndajemi mbledhur në studio dhe ndodh kjo përballje. Atëherë ma bëni gati të jetë edhe zonja Lavdi e Çela këtu në studio, sepse e dëgjova zërin e saj dhe kërkoj që të futesh në studio, le ta kem dhe le të vi këtu pranë meje. Ndërkohë, Florian, sepse po flisje dhe ju kam ndërprerë fjalën disa herë. Po. Atëherë, kam bërë një kontakt, ishte vërtet, kam bërë kontakt me Mariusin, e fola, e bisedova dhe me emisionin e parë. Po, po, dhe se më hoj. Ka thënë shprehimisht, që unë nuk bëja dënë, po unë do emigroj. Në emigrim, s'ta kam thënë unë, kam marrë në Italia këtu. Për një Itali, një Itali... Po ti filmore, ti ke për filmore. Në moment, prokuria mu të marri dhe numrin tim, dhe të marri një të marri një kojmë, ka thënë, do emigroj, dhe atë ne nuk bëjë dhe ti t'ja bëjë që atë ne? Jo, ka. Ti jo bëjë që atë ne? Unë e që aparë video. Kësë asë ti, asë njërë që bëjë atë ne? Atë ne, unë t'a japë 100% dhe japë tu, publike. Atë ne, t'a japë publike. Atë ne, t'a japë publike. Atë ne, t'a japë publike. Ti më thuj tu ishë 5, për të mëllur djalin. Për të mëllur djalin, por e jenë në vetët e mësire. Flor Topi, nuk e ka në e onë lidhe. Ka të muaj, ti pëjtojo jo 5. Kur shtati për mëllur djalin? Për që anë për mëllur djalin? Për që anë për mëllur djalin? Zonja Tushe, kujdes, kujdes. Mos më thuaj mua të mëllur djalin. Hajde këtu pranë meje. Zonja Lavdia, zonja Tushe, po shkoj drejt fundit. Zonja Lavdia, zonja Lavdia, zonja Lavdia, qëtësou? Unë që zbëf mirë t'ja provat. Të lutem, Marius, besoj që kohën e ndava në njërë barabartë. Zonja Tushe, Zonja Tushe, të lutem, jemi në një studio televizive dhe nuk jemi në një kafene që mund të lëvizim si të duam nga kjo studio, të lutem. Po merë letrat, për çfarë të kërkon letrat? Ja ku i ke letrat, ja. Zonja Tushe. Do letrat e mia, letrat e mia. Zonja Tushe, të lutem. Merë letrat e Marius. Nuk jemi në kafene, tani të lutem, nuk ju lejoj dhe unë të bëni kështu në një studio. Të lëvizim sikur jemi në një kafene. Po merë me letrat. Atëre mund të ulesh, të lutem. Atëre, Zonja Lavdie. Problemi është shtëpinë tënde dhe hallin e ke ti. E dashur Lavdie. Unë uroj të zbardhet e vërteta e ngjarjes dhe personi që ka abuzuar mbi vajzën tënde të qëndroj të marrë dënimin e merituar. Dhe unë dua të qishë shlotët, dhe më dhimëse, të lutem, a mund t'ja lë, këto minuta t'ja lë në nësi lutem, besoj që u të regova transparente dhe kohën më adhash të barabartë të dyja palve. Tani,
Unë dua të të pyes, ti ke përball djalin pa, e zotëris, që është akuzuar. Pa. Ke ditë shka për t'i thënë? I kam, më shëtë kjo, kjo anita se të prish babat me dëshërë, kjo është e vërteti. Flori, baba jo, kjesu ati du t'i prish me dëshërë, kjo është e vërtet. Unë do t'i prish. Të një për tëndë. Unë do t'i prish. Të një për tëndë, a i dhe mund në pazar tonë, se kam parë. Atere, baba im ka 7 muaj që ne borallojmë pjeshkët, por rilim pjeshkët dhe nga ora 6:30, zonjë. Gjenjan! Ti je vi... Gjenjan! Lavdje! Ore, gjenjan, ere, lavdje. Mos më bashkë mua, mos më ka zë mua, re, se gjenjan lavdje, tire. Zonja, ti... Lavdje, zonja, lavdje, ajde me mua të lavdje. Gjenjan, ere! Po shkoj drejtë, zonja, lavdje. Në viktime, në viktime, jemi drejtë fundi. Jemi drejtë fundi. Jemi drejtë fundi. Të lutem, të lutem. Atë? Ke pun ti pa dënënëre! Ka të pasemur, ti shke pun pa dënënëre! Vendosin, vendosin hetime që farë do bojë, zënja Lavdje, ty të intereson të zbardhë dhe vërteta. Da më thosht të e plëran topi, të kemë buat në të kësot. Unë jam një gazetare e studiës e emisionit pa gjurë, ju lutem, zënja Tushe, të lutem, për shkoj drejt fundit. Unë jam një gazetare që drejtoj të emision dhe në këtë studio kam pasu shumë raste të dhimshme si historia e vajzës tuaj. Unë të premtoj që do të ndimoj familjen tuaj, se ti më tërgove që jetojmë në kushte të vështira dhe mua me erdi shumë keq nga kjo histori. Në do jemi të dyja bashkë në kontakt dhe uroj që të zbardhet dhe po e përsëris nuk e di se sa herë në këtë studio, kushdo që e ka bërë këtë veprim, duhet të marri dënimin e merituar, si që ta edhe avokati. Ju falenderoj të dyja palve që ju pata sot në studio, besoj interesi më i lartë për gjithë është të zbartë kjo ngjarje sa më shpejt, si nga ana e 63 vjeçarit, edhe nga ana e familjes. Unë ju falenderoj dashurisht që ndruat me mua deri në fund të programit, ne bashkë do ritakohemi sërish nesër, live, ora 16, këtu në Report TV. Bashkë miru pafshim.